kakrit shpërije të këti respekti, kush e ka sjell? Jo më katër, adhurime. Që ne esencë është dash me e thy, por e kam bërë, patë këtë cilë e kam bërë arrogant. Andaj edhe djetarët e kam përmend një lloj krahasimi mes devëshmërisë dhe smundjes. Dhe kam thënë se Allahu Xhelle Xhelaluhu nga njëre ja dërgon rrugën një smundje për të sjellë një gjendje që është dash me e sjellë atje kush? Devëshmëria. Atje ku të sjellë smundja, është dash me cilë dëshmëria. Të sjellë Allah nga gjendje për me të regu se e arritshme është këtë gjendje, e mundshme është. Pra ndaj nëse në këtë gjendje i thyrë për Allahut, nuk të bëjmë përshtypje zbukurime të dënjohës. Ke arrit me sprovë të impënuar, a thua si e përjetën këtë me dëshmëri që është për zjedje jotja dhe me dëshmëri këshu atja. Nga se robë të mëzër, kur është i smut, qëfar gjendje arrit? Thash, gjendje parë është skola për mi. Parla për shumë një njëri cili është në spital. Është duke prit, në mëllon të trajtim mjekësur, dhe në pritje ka dhimbje të mëlaja. Ka dhimbje koke, dhimbje barku, së më rëndësia. Dhe tjetri bashkë me te, i shëndosh, nuk është duke prit për trajtim atë. I thot, i shëndosh i të smurit. I thot, shumë problem, në mënë shumë vajzat të zbuluara, shumë pëjecit. Qëka dhe të smurit, ku pa i shëllë, ku pa. Nga se kërë nga dhimbja nuk shë që farë ka anash, ka halën e vetë apo. Smurit e ka thy, levizin gjërat për ati po, si bëjmë për shtypje, për shkak se është i thyrë, si pasu e smurit. Gjitha shëtë të dhëzër, dhe mënë, smundja, smundja e silë në robin në realitet. Realitet. Njëri kërë që i shëndush, e të në imaginata. Se unë jam kërë, kërë, do të bëjë këtë e imaginata. Gjitha këtë imaginata i përplasmush, smundja. Në smundja është realitetin. Të vam që farë është. Zonë të ndërshmëja që punë e patë, të po. Me kryu të ti, me silë të ti një situatë, që radhjesht mund të ndodhin shumë gjëra jashtë, joshëse, tërheqëse. Nuk bëjnë përshtyme nga se ki hatë dhe dëshmërisë, ki hatë frikës dhe Allah, ashtë të më e knashë në mua. Ashtë e mund shme njërë di këtë shkallë në ardhë, ndashtë ta me temën e dëshmërisë nuk do të ishim bindë, por me temën e së mund të bindëm jatë. Mi thonë dikujt nga perspektive e dëshmërisë, mund të rrubi marit dhe në shkallë, sa që rethi nuk i bëm përshtype shumë se ka tjera hatë, nuk e njeri, nuk e besojmë këtë me dërëshmëri, nuk e besojmë. Kure sjedhim shemë në smundjes, a e besojmë? Po e besojmë shumë mirë, e besojmë. Përndaj, ka dojnë së fjallë e Thevën Rahimullah me falë Bajrami. Bajram ka dojnë burra e gramë o falë. Duku këthi një nga mëzohës, ati nga Subhanallah, kështë me qimë mirë me indalu gramë, mas me dojnë Bajram, se kështë ndonë të zbukruara. Tha së fjallë, ku i pe Allah? Unë i kam menë të Ramazane u bo ka puna, po jo, ku përti këtë gjendje atë? Që ka dalimës njerëzve që ka shrojnë atë, varsin nga gjendje që ka kapua. Ajë që është i thyrë për Allah, manduar, ka të tërë gjendje, ka të tërë sy, ka të tira planë. Momeni ku nuk të tërë adhurimi, shenë që të shka pasë njerëzve. Nuk po thëmë që është ju normali me po, ju normali është me po, por a është e mundshme me e minimizu ndikimin e faktorëve të jashtëm, që tjeshtë një botë tjetër komplet e mund shmashtë. Po t'kisha me t'bindë me dëvesuri, s'kisha me mbesuar. E po përbindi me smundje, gjithë bindëm jatë. Andi Allah gjithë e smundje që ka tha, si ku t'kishtë me vizituat të dhyrin, kishtë me mgjetë që atje, kishtë me ubinë se aj që më allonë lidhët, të në tjetër një vej, të në tjetër situatë, tjetër gjendje kaj, shenë dy që dunjone, a i funksion dryshe. Prandaj, njeri kur është gjenit të smurë, a falë, po, mi thonë për shemë, atë këmë thini që kemë kemë falja, falja Allah, po më kërë me vdekë, ka t'jemi, e kuptan që ka t'jemi fjallosë, ka t'jemi shtyjë, që ka vle fara, po kjo është një tjeti, apo, po ku të zbulu kërë etet, smurë, sa ishë i shëndosh, kërë etet nuk duke i kështatë, duke ndryshe, ja, unë do të mjë apëthy, pëse unë më në qëmu, pëse unë më përbuzë,
Pse ai me kon kenore kështu me radhë, kjo është fjalluri të shëndoshit. Fjalluri të spurit cilë është, s'ku ishë muna ma, gjithë kena me vdekë, a përshë së mundja, s'ka këna si për atë zhe. Tash, cilë është një imaginata e cilë realitet? I smurë është realitet. Po kjo është realitet i dunjasë, falë Allah, jepë, kontriba, bë mirë, se gjithë këna me në dunjona. Andaj, thyrja për Allah të mamohë të vëzër, është një gjendje që rrugë njësit në realitet sa të porë. Që ne përkazëm për të. Andaj, aj që e këtë vëllë Allah më gjendë në gjendje u, do të me dhe putë egzama të thyrë. Para më dhe përshama të vëzër, sa debatet jenë shkaktuar dhe flitë në kështë mëra për qështjen e caktuarat të besimit ku është Allahu dhe të mëre këtara. Në me është argumentin qarta, ne besojmë dhe dim për këtë qështje. Mirë po, si ku të kishtë më bartë për kuptimi se Allah është egzema të thyra, Allah është të dëshmëria, apo debatet e tjera dhe tjenë pastaj më determinashmëshma. Po në momentin ku nuk është dëshmëria pjesë e të sutimeve tona, edhe debatet për Allah në fatkecisht sillin grupime, sillin ambicia. Andaj djetarët tonë kanë diskutuar, por me dëshmëri, me frikestre, me men në ahiret, prandaj kanë pas dalime, por ka qenë bashkuar. Sot një mos ka tema minimal, një dalima minimal krijon grupime, krijon dalime, krijon favorizime. Për çfarë arsye? Jo për shkak të mos pajtimit, por për shkak të arrogancës. Arroganca e zemrës sjell dalime të tilla. Andaj të ndërrozon Allahu te bareku teala i dhe ata që e kanë zemrën e thyrë për Allahun e nduar. Dhe në përgjithësi e përmenda se çka nuk kupton ta kemi zemrën e thyrë. Mirë po, përmes shembuj praktik në vijem, besë që ka qitë të tërë, kristalizohet edhe edhe ma të e përëtë. E përmana fillim funksionimin e dëshmërisë, funksionimin e funksionet e namazën e kështë në bratë. Në regu, një njëri i thyër për Allah më duar, atë që e ka thyër dëshmëria, atë që e ka thyër adurimi, kënë njëri si funksionat, si është gjendje ti e brendshme, nga brendia si duke, në nuk mund të ashojmë nga brendia, por mund të ashojmë vetën tonë. E orë po e sirë një model nga brendia të njeriut të thyër, që gjithë do kush për njerit të këtë mundësi me apo se sa një i thyër e sa edhe s'ka rrit me thy dhe më thonë, fjeja e Allah të bare këtë atërë. E dhe nëse ka pasë e të kësa hapët nga njerë, kushtimisht një lëj rezistence, por i ka thy pegamenis mësarë, i ka thy të një fund, para Allah të bërë këtarë. E dini për shabu, Omeri kër i ka thonë pegamen dhe sa, oj dërgurë Allah, të dua ma shumë se këtë do tjetër, pos vetës, vetë ti me du ma tema. Qëfar fa pegamen? Dhe jam në khattam, jo, ende se thy, diri sa me i dashu se edhe vetja jute. Kjo është kalaja fundit, kur vetja ju të mëskam këtë, ka shkë një bujt, kalaja fundit është dhe vetja. E dhe këtë kalaja, në jo mirë, tha, jera së rulla, ti me i doshë për mua se vetja i me pasuria, dhe këtë që kam tha, el ane ja më tashë, a shumë. Edhe ta kam po në kalere, ju të qëllim, po rezistim që mbetet nga natyra njërzora që nuk gjëmëzohet letë, i dhëm të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kuptim të përulles dhe në shtimin e Allahut të madhuar. Prandaj, njëri i thyrë për Allah të madhuar të dërruar dhe zërë dhe motra, e ka në funksion, e ka një brendi, e ka një pamje, si duke taj, si duke njëri i thyrë. E para të rëndrozën është se njëri u i thyrë për Allah të madhuar jetën në realitet. Për ashtë sa një i thyrë jetën në realitet. Për ashtë se nuk i thyrë një në imaginatë. Në qëfar është pëjtë? Të në dhe, njëri u Allah u gjendë vë shafë. Ja ju e nësë, entë më shfukarau i dhe dhe. O i njerës, që ka o ju njerë, të gjithë njerës, një një të varfë, një një të varfë, kërshin Allah. Varfrija e njëri u kërshin Allah është varfri qëmësore, nuk është varfri përshka për telefona. Për shamë, njëri në këtë bojë që është i varfë, apo, është i varfë përshka mësumë, për telefona caktuar ekonomike, i papunësuar, nuk ka të zhëguar, do me thonë, po të mos kishtë me qenë këtu rrëthana, do të ishte i pasë.
Në raport me Allahun, gjendja e varfëria jo në raport me Allahun.